crime is funded. Acordo. Jo ai që mund të jetë përsektu si gjithë shka e duhur që vjerë më pas. Dhe jo ai që të mbajet më në më pas. Ka të drejtë. Dhe duhet të soja të shkë. Eva! Drini! Gazi! Qimi! Graciano! Meri! Lediona! Julia! Alfio! O zotë, unë po flasë me të gjithë! Gabriel! Abdisha! Silvi! Jeni ju të dy do jetoj.